shkojmë në një tjetër lidhje. Jemi në Hanover, jemi me legjendën e ekipit kombëtar, Altin Lala, njëri cili në ka emocionuar për shumë vite në futbol, naturisht, por ishte dhe ai që bodhi duart rokitjet e publikut gjerman me Duncan. Altin, kur ai u largua nga futboli. Përshëndetje, Altin Lala. Përshëndetje, Altin. Megjithatë, me ty flasë dhe pak më shumë e emocion se i adashi. S'ke nevoj fare. Okay. Fol lirëshëm. Altin, si e pe shortin Angli, Poloni, Ungari, Shqipëri, Moldavi dhe San Marino? Jo Moldavi, Andorra. Më fal. Gjithmonë do rikuperosh në mesfush, gjithë regjistrin e mesfushës, historikisht. Është një grup mjaft i fortë, do të thoja, si grupet e tjera. Përgjithsi, përveç grupit të Danimarkës, ku mendoj që është DC, më thojnë za i letë, të tëra grupet kanë, duke marë parasysh rënditin tonë, kanë nga dy skuadra që janë shumë të forta. Unë mendoj që Anglia dhe Polonia janë dy favorite. Ungaria është po ekipi fort, mendoj dhe ajo dhe tjetë baza ku ne duhet të matemi, do të talem brapa, do ishte një sukses. Pas taj gjatë një kualifikacioni, mund të ketë edhe, dhe të keshë edhe shumë herë fatë në thojnëza dhe të shfrytëzosh momentin. Mendoj që është grupi fort edhe për djemë të edhe një është ndryshe nga Liga e Kombëve, ku skuadrat janë paka shumë barabarta. Këtu ketë bësh me tre skuadra, po themi, ose dy skuadra që janë më të forta, dhe Ungaria që është po ashtu një ekipi fort që shpresoj ta mundim, dhe kjo do ishte suksesion më i madh. Për me pa dhe dy skuadrat e vogla, në thonjë San Marino dhe Andorra, Andorra ka pas edhe vitet e fundit disa rezultate që i kanë dhënë punë dhe skuadrave tjera që kanë bërë dhe surpriza, me pas edhe aty shumë kujdes, po mendoj që është përdjem të ri për skuadrën tonë tre që kemi, është diçka shumë e mirë dhe ndeshesh dhe me Anglinë që është një ndër, po themi, kombëtarët më të forta të botës, kështu që do jetë dhe kjo një sfide shumë e mirë për shqiptarët ose për kombëtarën tonë, dhe shpresoj që ti këto ndeshje të zhvillohen në kohën mbas pandemisë. Kjo do ishte një Por kemi dhe skuadrat e vogla, Andorra, San Marino, natyrisht në njërë ne kemi gabuar me skuadrat e vogla, sepse shikojmë vetëm skuadrat e mëdha, apo jo? Jo, natyrisht, shumica e opinionit sportiv, do thoja, i ka mbë logarit me marë 12 pik në këto 4 ndeshje që do zhvillohen, po edhe ato lojt duhet luhen, duhet zhvillohen, natyrisht duhet i fitojmë, pa dyshim, por është e vështirë dhe jere. Unë kam qëllu vetë që kemi lujt në Andorra dhe kemi lënë në Amsë, dhe tonë këshu që është këto gjëra që duhet ndodhin. Kjo është e pas taj... Altin, ju keni luajtur me Anglinë, ndeshje emocionuse, naturisht ndeshje e cila mund kishtë dalë dhe barazim, sepse ishe një goli regull. A mundet ne të zhvillojmë një ndeshje të madhe dhe të pretendojmë marim diçka nga Anglia duke parë kombëtarën e sotme? Unë mendoj që me këtë grupë dhe me këtë kombëtarë që ka kryu dhe Edi Rea, për aq më tepër dhe mbrojtjen e kemi shumë të stabilizume, mendoj që mund t'i hapim punë, natyrisht që mund t'i hapim punë. Është natyrisht shumë e vështirë se edhe jerë Anglia ka lojtar me vërtet shumë cilësor, por gjasat janë aty. Ne s'kemi çfarë humbim dhe shpesh me këtë ndeshje ne kemi zhvillu gjatë shumë viteve lojra shumë të mira, vetëm do të marrim rezultat, nuk mjafton vetëm loja mirë, që të paraqitemi mirë, por edhe herë presione ka gjithmonë Anglia, kështu që shpresojmë që të jetë grupi, po themi, të jenë gjithë lojtarë të analizojnë klubet e tyre dhe t'jen edhe me shëndetin mirë, si me thëmë, dhe pas taj shpresojmë për dhe një rezultat. Kush është Lala i ri në kombëtare? Po nuk ka lidhje Lala i ri, mu më pëlqen shumë Gjasula, për shumë, para mbrojtës që bën një loj fantastike dhe këtu në Gjermani, të ashti që është aktivizu dhe ka pëlqy këto vitet e fundit dhe më pëlqen mënyra se si luan ai para mbrojtës është shumë pozitiv. Pastaj ka shumë djemtri që luajnë, ke Abrashin që luan, i jep volum shumë loje, ke Baren, ke mos me haru gjithë Qazim Laçi,
me mushaj, me sushkë me vërtet ka pas vitet e fundit shumë lojtarë cilësorë dhe shpresojmë edhe një grupin fund fare e bën skuadrën dhe jep edhe fuqinë skuadrës. Se kjo do të jetë ajo mentaliteti ynë mbi të gjitha që jo individi por grupi. Altin Reja ka ndryshuar dhe ka bërë një metamorfozë totale në ekipin kombëtar, ndryshime të jashtëzakonshme. Si mendon, tashmë duhet grupi të konsolidohet, nuk ka më kohë për eksperimente? Natyrisht, kombëtari do të ketë gjithmonë prurje, dhe ka dhe gjithmonë fluktuacion, do të thënë që dikush e len kombëtarin, dikush dhe lojtarë ri që do t'i japësh atij shansin. Kjo është një proces, në përgjithësi do të krijosh një farë grupi që të kesh 15-16 lojtarë që të kesh stabil, pastaj edhe herë vinë tri ose dikush dëmtohet, dikush largohet. Kjo është e rëndësishme, po trajneri ka shumë eksperiencë, kam çfarë them unë, ai është një ndër trajnerët më të mirë në Itali dhe edhe punën që po bën shumë mirë, kështu që shpresojmë që të ketë edhe ato energji, duket që ka energji. Absolutisht. Vetëm do të thoja diçka, kjo kombëtare duhet ishte më e mirë, nëse me lojë të Rashicës do lunte djathtas, do kishim më shumë pretendime apo jo? Po, në qoftë se do kishim një flamur, jo dy flamur, do ishim akoma më të fortë. Kështu që ajo asaj i përket politikës që të bashkojnë këto dy vende dhe të kemi një kombëtar të fortë. Tani të lutem mos më tërblote, mësuaj ku do shkojmë Rashicën, ju jeni menaxheri i tij. Për fatin e keq, Miloti është i dëmtuar për momentin edhe tash i shohim e rëndësishme është të rikuperoj dëmtimin që ka në muskulaturë, kjo është e rëndësishme, pastaj shpresojmë që të ketë ndonjë lëvizje, po dhe jërë, shëndeti në radhë parë që duhet të rikuperohet. Absolutisht, të është dhe ko pandemie. Por në këtë kohë ke kohë që të shikosh kaseta dhe studiosh një lojtar shqiptar. Ke shkrytur në një listë dhe blogu juaj? Po me Ramen Çepelin jemi, mi fe që ka artë tuna Nover, i cili është një që po punojmë bashkë dhe ka premton jashtë zakonisht është një lojtar shumë inteligent për moshën e vetë që ka dhe është me shumë kualitet, do të thoja, ka shumë kualitet e shumë mira ku është akoma ende 17 vjeç dhe ka disa vite të forcohet dhe pak dhe mendoj që mund të ketë një karrierë jashtëzakonisht mirë. Altin, biseda me ty gjithnjë është e këndshme, por ne kemi minutazhin e kufizuar. Shpresojmë që ditë tjetër të flasim më gjerë me ish kapitenin që na ka bërë shumë herë krenar dhe ta ndjejmë më shumë flamurin kuqezi. Të falenderoj. Faleminderit, suksese. Mirupafshim.